Pas më shumë se një muaj rezistence, studentët e ngujuar kanë vendosur lirimin e ambienteve të Fakultetit të Drejtësisë. Kjo barikad me karige dhe banka prej mëngjesit të ditës së martë nuk do të jetë më. Studentët e ngujuar të Fakultetit të Drejtësisë kanë vendosur që edhe në këto mjedise mësimi t'i rikthehet normalitetit. Vendimi vjen në prag të sezonit të provimeve dhe pas kërkesës së bërë nga Senati Akademik i Universitetit të Tiranës. Vendosim që shkollat hapet me dëshirën e shumicës, përse shumicat duan mësim, të hapet dhe bëjmë mësim. Por nuk është që kam baruar gjë, protesta nuk kam baruar, do filloj përsëri, por që letë jetë një kohë shkurtër, kohë reflektimi për gjithësit. Një nga arsyet më të forta që është se pa afron sezoni dhe jemi shumë brapa dhe na duhet që të rikthehemi se zbën auditore. Edhe pse një pjesë e kërkesave mbeten ende pa zgjidhje, studentët thonë se protesta ja doli të kthejë vëmendjen tek problemet e arsimit të lartë. Ndoshta s'u plotësuan gjitha 8 pikat, është mjaft e qartë, por që u la një mesazh tek gjithë, u la një mesazh tek populli dhe arritëm ne studentët ndiznim shpresën e gjithë popullit. Ndërkohë pedagogët, përfaqësues të asambleve të fakulteteve, ngritën edhe një herë problemet e ligjit të arsimit të lartë para Komisionit të Medias dhe Edukimit. Unë mendoj që ka qenë gjë mirë e ligjit prirja për të ndarë, po themi, pjesën akademike me pjesën financiare, por ndarja ka krijuar, është bërë në mënyrë të tillë që ka krijuar pushtete paralele. Problemi i madh që ka ky sistem arsimor i lartë, të paktën se i mes pjesë tjetër gjë, është masivizimi i madh. Fakultetet tona sot kanë kurrikul me libra të 89-s, universitetet tona nuk janë të konkurrueshme për zotrin. Po nuk je si e i konkurrueshëm kur ti nuk ke kurrikul për tregun. Kërkesës së deputetëve për të raportuar në komision në lidhur me praninë e forcave të policisë më tetë shkurt në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë, ministri Sandër Leshaj dhe ministrja Besa Shahini nuk ju përgjigjën pozitivisht. Kryetarja e komisionit Albana Vokshi e cilësoi refuzimin e kërkesës si shkelje të ligjit.